Dieta një javore e fasuleve. Provojeni dhe shikoni rezultatin. Të humbasësh peshë me fasule është shumë e thjeshtë. Në fakt, legumet, në mënyrë të veçantë fasulet, kanë më pak kalori, çka do të thotë se na japin mundësi të heqim kilogram shpejt dhe shëndetshëm. Më poshtë do të gjeni dietën një javore të fasuleve. Provojeni dhe shikoni rezultatin. Mëngjesi, një fixhan kafe ose çaj me limon, 4 feta bukë të thekura integrale me marmalat pa sheqer, dreka 70 gram makarona integrale me salcë domatesh dhe presh, 200 gram mish i pjekur me perime, darka, sallat me zarzavate, 200 gram bizele me ton natyral dhe qep një fetë bukë soje. E martë, mëngjesi, një kos i vogël i bardhë, një fetë bukë integrale me marmalat, një filxhan çaj me limon. Dreka, 70 gram oriz integral me bizele dhe proshut, krudo, peshk i pjekur mirë me perime. Darka, një pjatë supë me perime, 100 gram djath me kungull të njom, një fetë bukë soje. E mërkurë, mëngjesi, një tast me qumësht, pjesërisht i skremuar me muesli, pa sheqer. Dreka, një pjatë makarona me fasule. 150 gram pule pjekur me zarzavate. Darka, 100 gram salat me rukula dhe djath parmigiano, salat mikse me perime. Një fetë bukë soje. E inte, mëngjesi, salat me mixed frutash në një tas të vogël, kos i bardhë, dreka 70 gram makarona integrale me salcë domatesh dhe borzilok, perime të pjekura në zgarë, darka, supë me elbë dhe fasule, salat me perime dhe një kokër vezë e zjerë, një fetë bukë soje. E premte, mëngjesi, 90 gram gjizë, një frut i stinës, dreka, salat mikse me një kokër vezë të zjerë, një kuti ton natural me fasule. Darka, 200 gram sepje me bizele dhe salcë domatesh, perime të pjekura. E shtun, mëngjesi një gotë qumër soje, 4 feta bukë integrale. Dreka, supë me fasule, 2 vezë të skuqura me qep dhe kungull salat mikse. Darka, peshk i pjekur në kryp me perime të pjekura, fruta pylli, e diel, mëngjesi, një filxhan kafe ose çaj me limon, 4 galeta integrale pa sheqer, dreka, makarona me domate dhe fasule, salat mikse me zarzavate, darka salat jeshile, 100 gram perime të pjekura, një fetë bukë soje. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon tonë.